Miratimi i buxhetit të bashkisë Shkodër nga ana Këshillit Bashkiak në mbledhjen e tij të ditës së hënë, padyshim që është një lajm i mirë dhe për sportin shkodran, që ka pjesën e tij këtë buxhet, siç është bërë ditën institucioni pushtit lokal, ka planifikuar që për klubin e futbollit Llaznia të shkojnë 440 milion lekë të vjetra, një shumë dorsa pamjaftueshme për të mbuluar shpenzimet të gjithë vitit, por rëndësishme është të mbyllë sezonin aktual një herë dhe pastaj do shikohen mundësitë e tjera për investime apo sponsorizime. E rëndësishme është që Llaznia do ta mbyllë me sukses sezonin 2018-2020, duke shpresuar shumë në arritjen e objektivit. Daljen e Kupës Evropës, nëse do arrije kjo gjë në arkin e klubit, do të kishte më shumë të ardhurat dhe kjo do ndihmonte në çrinë me teshët e tij. Megjithatë, gjëja e parë që drejtuesit e klubit duhet të mendojnë është sigurimi sa më parë mbijetesës dhe pastaj do shikosh çdo opsion tjetër i mundshëm për të shkuar më përpara. Miratimi i buxhetit ditën e djeshme do të jap mundësinë drejtuesit e klubit, njëkohësisht të nisin me një merkaton dhe po ashtu të mendojnë për fazën paketitore dhe shumë gjëra të tjera që kanë të bëjnë me mbarvajtjen e çurisë së ekipit. Nga ana tjetër, Këshilli Bashkiak nuk ka miratuar vetëm buxhetin e futbollit, por edhe të klubit Shumë Sportesh Llaznia, për secilin prej sporteve janë bërë detajim dhe fondeve që do shkojnë për ta dhe shumë siguri që do zbardhen në ditën e vijim. E rëndësishme është që Bashkia Shkodër do të vartojë të financojë të gjitha sportet me objektivin e qartë që suksesi i ekipit të tyre të vijojë edhe gjatë vitit 2020.